Arsyeja ka qenë, sa më duket mua, sa për me mbajt afër, se me herët jam hirë. Arsyeja ka qenë sa me mbajt afër, për shkak se me herët kam hirë. Vetëm sa me mbajt afër, për shkak se më herët kam marrë kredi prej shumë 25.000 eurosh që mi ka kërkuar. Prej 25.000 euro që më ka kërkuar. Dhe ajo ka qenë arsyeja për mos me të ardhë keq, me mbajt sa më afër. Mos me kërku paret, po më dhe. Ashtu diçka. Dhe ajo ka qenë arsyeja. Do më thonë, ti ke hi kredit për Naimin 25.000 Pas me jo, po. Mirë. Themi edhe dhe ta sqarojmë pak çështjen edhe u për të çu hera dy. Çështja kredisë, a din pse e ki marrë, a të ka tregu pse e ka kërku kredi Naimi për 25.000 euro? Kjo nuk ka shumë e vogël. Pse ka shtu kredit, vërtet se ki tërhek kredit? Mua kur me ka thënë, a mundesh me një kredi për mua, e kom pytur pse. Dhe me ka thënë, po pse po din ka kjo shumë? Dhe me ka thënë për shtëpi, që me vynë me një për shtëpi, se mu kanë bllokuar disa gjëra ti, çka po di unë çka. Për shtëpi, sepse më janë bllokuar disa gjëra. Po, dhe unë jam shku në Raiffeisen Banke, kum bo, mu ka aprovu kredia dhe ja kum ofru. Nuk e kom pytur më tej për shka qysh tek, veç me ka thonë për shtëpi. Kredia dhe ja kom dhënë Naimit. Po, si gjallë dojë, si e kam për çdo kushi. Sollat Naimit, po nuk e kom pytur. Po. Çka konkretisht?